Për herë të parë që nga viti 2018, bankat tregtare kanë përfshir rrezikun e kursit të këmbimit në listën e risqeve kryesore të sistemit bankar. Banka e Shqipërisë bën me dije se përgjigjet nga industria bankare kanë sugjeruar një renditje dhe vlerësim të ndryshuar të rreziqeve kryesore sistemike për gjysmën e parë të vitit 2023, diktuar nga faktorë si ecuria e curia inflacionit, rritja e normave të interesit, zhvillimet në mjedisin e jashtëm dhe luhatjet e kursit të këmbimit. Banka qendrore bën me dije se sektori bankar ka vjuar të klasifikojë rezikun e inflacionit si rezikun kryesor sistemik në vend edhe gjatë gjusmës e partë të vitit 2023, por perceptimi në bitë ka qenë në zbutje. Zhvillimet geopolitike dhe makrofinanciare në medisin e ashtëm si vijimi luftës në Ukrajin, normat e endet e larta dhe inflacionit në nivel global, rritja e shpejt e normave të interesit e tjerë, duket se kanë rritur shqetsimin e bankave mbi rrezikun e transferimit të goditjeve nga jashtë, duke e vlerësuar atë si rrezikun e dytë më të rëndësishëm sistemik të periudhës. Kategoria rreziqe të tjera ku përfshihen kryesisht rreziku nga sulmet kibernetike ka vjuar të mbetet në listën e rreziqeve të rëndësishme. Shtimi i këtyre sulmeve gjatë vitit të kaluar duket se i ka bërë bankat më të vetëdijshme për këtë rrezik, ndërsa një pjesë e tyre kanë deklaruar se kanë ndërmarr tashmë veprime konkrete për përmirësimin e sistemeve mbrojtëse, raporton Banka e Shqipërisë. Normalizimi i politikës monetare brenda dhe jashtë vendit si përgjigje ndaj rritjes së inflacionit, duket se ka rritur shqetësimin e bankave tregtare mbi rrezikun e luhatjes së normave të interesit dhe pasojat në portofolet e tyre, ndaj vlerësimi për nivelin e rëndësisë të këtij rreziku ka vijuar të rritet. Ndërkohë që për herë të parë që nga viti 2018 në listën e rreziqeve më të rëndësishme sistemike të periudhës është përfshirë dhe rreziku nga paqëndrueshmëria e kursit të këmbimit. Deri më sot, vlerësime për këtë rrezik ka qenë minimal, thekson në analizën e saj Banka e Shqipërisë. Por shpejtësia e fortë mbi çmuesa e lekut, veçanërisht ndaj euros gjatë këtij viti, është konsideruar nga banka tregtare si një burim rreziku. Ky rrezik ka shënuar një kapërcim të ndjeshëm krahasuar me periudhat e kaluara, konkludon Banka e Shqipërisë.